Jemi rikthyer në studio të dashur miqë dhe siç mund ta shikoni, jam përpara një tryeze të mbushur me pjata dhe me gatime fantastike, sepse siç ju thash, ne do të ndajmë me ju disa këshilla se si mund ta mbushni bukur tryezën tuaj të fund vitit me receta shumë të mira, shumë të shijshme, por edhe që mund të realizohen nga cilido prej jush. Do të kemi dy të ftuar shumë të veçantë, sot dy blogger ushqimi, kështu që pa u mburkoni, më pres më një herë në studion ton. Janë Mirela Andoni dhe Flavio Kado, vinë në studio në këto moment. Në këtë moment vini në studio. Ti jap dorën, mirë se vini. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Jemi takuar pak gjatë periudhës së publicitetit edhe kemi komentuar edhe këto pjatat që si do rezistojmë deri në fund. Do i provojmë, nuk i kemi pa. Do ti provojmë të gjitha. A gatuani këtë periudhë fundviti më shumë se sa zakonisht? Ne gatuam gjithë vitin në fakt. Kjo thjesht na ngarkon më shumë me gatime. Po po, gatuam, se mazi e presim të gjithë periudhën, kështu që. Ne një frym shumë të mirë. Ju edhe jeni me njëri tjetrin, ndani edhe të njëjtën pasion, njëri. Jemi komshin. Po, jemi komshin. Vetëm te palestra jemi kështu, nuk e njohim njëri tjetrin. Ku ikën unë jo, kështu që. Mirel, ai ndani ndonjëherë pjata duke qenë edhe komshin, ai testoni ndonjëherë për shembull gatimin. Kur kemi shumë emisione na rastisur patjetër, po që domethënë për shtëpi akoma s'kemi filluar. Akoma, e lam në fakt vjet që do vish të gatuash në shtëpia ime, unë te shtëpia jote, e shikon ky vit na i ka ta bëjmë angazhimet. Për vitin tjetër. Me listë. Detyrat që duhen bërë mirë. Do të afrohemi pak fare më vonë edhe të shpjegojmë pjatat për publikun, ndërkaq ne sistemohemi në këndin tonë të bisedës për të ndarë një herë me të gjithë ato që janë duke na ndjekur se çfarë do të këshillonit në terma të përgjithshëm për të pjatave që kemi sot në studio për tryezën e fundvitit. A duhet të jetë një tryezë e mbushur, duhet të jetë tradicionale, a duhet të riskojmë me pjata që nuk i kemi bërë më përpara datën e 31 dhjetorit? Nga përvoja juaj personale, po dhe nga e që keni ndarë vazhdimisht me ndjekësit tuaj. Unë ka s'kam sill sot në emision, dy receta. Është një baklava, e cila është një testim, është shumë originale, sepse nuk është mbushet me arra, por me boronica. Okay. Duke qënë se unë o verë blia të boronicat e famshme të tropojës dhe i përdorë tër vitin, këtë vit me ndova të bëj një baklava me boronica dhe të shërbetosur me qumësht të kondesuar. Wow, që është shumë e veçantë, por e provuan, e shijuan, e hëngrën, ama e konkuroi denjësisht drevaniku i vjerës time vetëm me arra. Kështu që sa do mundojmë të sjellim gjëra të reja, na pëlqejnë, i provojmë, por në ato ditë festash nuk dalim asnjëherë nga ajo që nga tradita, nga shijet e fëmijërisë, nga ato shije që i njohim, jemi familjar, kështu që ato na pëlqejnë pak më shumë, them unë. Pak më shumë, ato shijet që i njohim, okej. Okay. Në rastin ton, Ana, ne, duke qenë se unë kryesisht e festoj me familjarët, me babin dhe vllajin, duke qenë se mami është jashtë në Itali, babi, do me thënë, është shumë i apasionuar pas mishrave dhe jemi gjatë gjithë kohës, do me thënë, duke menduar, do blim këtë mish, do blim atë mish, për të pasur sa më shumë opsione në tavolin, dhe qëndrojmë gjithmonë të ato tradicionalet, nuk është se kalojmë, do me thënë, edhe të ndonjë mënyrë gatimi e re, apo pak më moderne, qëndrojmë të tradicionalet, të këbrumra, të këmishit, dhe jemi shumë në regull. Dhe jemi shumë në regull. Po, kjo është e vërtet se duat të marrë një shembull në datë, në festat e nëntorit, qëlloj që blem një gjel shumë të mirë, edhe thash, ok, po ky është momenti për të testuar, për të provuar diçka të mirë për vit të ri. Mm-hmm. Kam ndëjtur ana 3 orë duke zhveshur gjelin nga kockat, e zhvesha komplet e hapa, të gjithën e mbusha me gështenja, me ara, e bëra role, e poqa me fruta, një recetë fantastike për mua të paktën, e hëngrën në tavolinë sikur hëngrën këmbët e tyre. Ç'a është kjo gjel? Po ku është gjeli? Se ishte gjithë një role, i mbledhur pa kocka. Gjeli? Po ishte kaq, më tha im shoq. Ku e çove gjeli? Po ku i ku gjeli? Po ky është gjeli, po i kam hequr kockat, i kam hequr këtë, e kam bërë ato kockat, i bëra sup. Jo, jo, tha, aman të lutem, tha, për vitria të gjelin si që marim, e fut në vërë, mos na e bëj kështu, se na u duka si një magjistar që bëra. Të morë përse qa u për me gjelin. Jo, jo, tha, e duam tradicional me përshesh, dhe në fakt, për Krishtlindje, me zi kemi pritur, do më thënë, të hama të përsheshin nga vjeri im, që aje qam, e bën shumë të mirë, dhe vajza ime vogël, sa do nga tuaj bëgjera të mira, kur vjen fund viti, thotë, si e bën gjyshi përsheshin, nuk e bën asnjë. Dhe ma thotë në sy, dhe unë nuk flasë, nuk ndje mirë. Kujton ato orët e punës po, që bën për atë por jam koshente që aje e bën vërtet më të mirë, do më thënë, i jap meritat. A do të këshillonit që për shembull për gjelin e detit që është pothuajse prezent në pjesën më të madhe të familjeve, ti qëndrojmë një recete tradicionale? Po, personalisht unë testova në fakt me një pul, duke, do më thënë, mora një pul të vogël, do më thënë, thjesht për testuar një marinim të ri,
Dhe më funksionoi shumë mirë, ishte një përzierje domethënë mustardës, e mjaltit, pak pikante, dhe u krijua se tip salse e trashë e hidhje në fund pasi mishi ishte pjekur. Personalisht më pëlqeu shumë, edhe vllajit, se normalisht doja dhe një mendim tjetër të dy. Dhe qëlloi domethënë një marinim dhe një salsë shumë e mirë, që mund të përdoret qoftë edhe nëse e bëjmë sallat apo në një formë tjetër, domethënë mishin e gjelit apo të pulës. Okay. Po, pyete për moshën mbi 30 e këtë, e anketove këtë gjyze. Ja, ja. Ja. Çfarë nuk duhet na mungoj në trezën e mbrëmjes së 31-shit, çfarë do të këshilloni ti që të... Unë të paktën them atë çfarë nuk mungon në trezën time, është e famshme sallata ruse. Që në fakt është sallata Oliver, sepse ai që e ka bërë për herë të parë në Rusi e të tjera të tjera, e kishte emrin Oliver dhe është bërë e famshme, po të gjitha vendet e ish bashkimit sovjetik dhe ne që kemi pasur e njohim sallata ruse. Ajo nuk mungon asnjëherë në trezën time, ne e pëlqejmë të gjithë. Është një gjë që po nuk ishte ajo nuk quhet. Domethënë nuk ka ardhur vitri, nuk vjen. Nuk vjen pas sallatën ruse. Është gjeli i pjekur me përshesh. Këtë vit kam eksperimentuar dhe më pëlqen shumë ai byreku me arra i zonës së Mirditës. Është një recetë shumë e veçantë që ata e bëjnë katolikët e zonës së Mirditës, që e bëjnë për Krishtlindje, sepse para Krishtlindjes si duhet të konsumosh produkte që nuk mbajnë, nuk vijnë nga kafshët, si gjalpi, veza, dhe bëhet një byrek vetëm me peta të pjekura me arra, që është shumë e mirë. Fantastik. Domethënë, ose ky ose një lloj byreku tjetër, sepse dihet që pa byrek nuk ka fest. Duhet edhe byreku. Po, duhet një lloj byreku. Në tavolinën time nuk mungojnë sallatat, që atë që kisha bërë për shembull Flavë sot është fantastike, se dhe unë atë bëj me pak sheg, me moll, me thjerza, se mendojnë që sjellin edhe mbarsi, sepse është një plot. Kështu që një sallatë shumë e mirë nuk mungon, edhe ai përsheshi ndërsa dhe baklavaja, sigurisht do të thonë. Baklavaja nuk mungon. Këtë vit do të kemi në trezën e shtëpisë tënde baklavan të recetën e re që ke testuar. Jo, se nuk e pëlqyen e hëngrën, më shoqta është shumë e mirë, tha. Por, atë me arra, që do bë një tjetër. Okej, në rregull. Flavia, na ndihmon ndërkaq regjia edhe me fotot, ju lutem që kemi, për të komentuar diçka më tepër. Në rastin tonë, unë edhe kam eksperimentuar, për shembull, para një viti, kam provuar të bëj baklava cheesecake, që ishte, dhe me thënë, paka shumë baklavaja që ne kemi, por e gjithë shtresa e brëndshme ishte cheesecake, disa peta, dhe po ashtu edhe fistike dhe arra. Ishte një farë eksperimenti më shumë, sepse do më thënë nuk e se u pritë si gjëja më e mirë, pavarësisht për mua ishte shumë emocionuese, fakti që e bëra e realizova. Pastaj, për sa i përket të kripurave, sallatat unë mundohem gjithmonë t'ja sjell në shtëpi familjes, edhe në qofse eksperimentoj, do më thënë, mundohem që ti çoj paka shumë detaje tradicionale që t'jenë sa më të pranueshme për të gjithë. Pilafi, padushim, mishra, si që thamë, gjeli, ose biftek, vërdzola. Do më thënë, kemi këto tradicionalet më shumë dhe nuk është se mundohemi shumë apo... A keni ndim kur gatuani të paktën për mbrëmjen e 31-shit? Për të ngrën apo? Për të ngrën kemi, për të gatuar edhe kemi. Ishte e bukur. Për të ngrënë të gatën të gjithë. Duket sikur rinë me lugë në brez të gjithë, domethënë, edhe mundohen të pickojnë përpara, ti thua po prit. Sa do të pyesja të bezdis për shkak të Mirela nëse të vinë familjarët e tua dhe provojnë diçka gjatë kohës që je duke gatuar? Ndonjëherë edhe më bezdis kur dua ta vë, domethënë, në mendjen time unë mendoj se do të servira të gjelin, të prerë, domethënë, kam krijuar një skenografi në kokën time, do vë ca sheg të hapura, ca feta molle, ca limon të prerë, dhe kur më ikën ndaj cop mishi, nuk është se më vjen mirë, po nuk e jap veten. Thamë, ok, s'ka gjë, i maskoj, fut sa gjëra poshtë, vë sa gjëra sipër, po është kënaqësi në fakt kur vjen. Si kur u gopa, kë keni degustatorin ma me shje në shtëpi, le të themi, ose që mendimi i tyre ka më shumë vlerë për ju. Jeni kështu si edhe shpër të parë se çfarë do të thotë. Personalisht me
babin, duke qenë se gatuajmë bashkë dhe pak a shumë, më thënë, kemi i zgjedhim bashkë gjërat që do gatuajmë, ai jep ato mendimet e veta. Dhe unë jam fakt shumë i kujdesshëm nëse do e pëlqej ai apo jo, dhe jam gjatë gjithë kohës, a ta bëj kështu, po hajde bëje ti se ti e bën më mirë, se dua që ti pëlqej. Që ti pëlqej. Okay. Ndërsa ne në shtëpi jemi ndarë në dy skuadra, un kam dy vajza, për ata që nuk e dinë, edhe im shoq dhe vajza e vogël, janë ato që janë më nazelinte e shtëpis, ndërsa vajza e madhe është fëmia ëndra e çdo mamaje, sepse ha çdo gjë dhe një gjell të 2021-shit që ti ke harruar aty, s'ka problem. E ha. Edhe ata të dy janë çik më nazelive, nëse e pëlqejnë ata. Po, im shoq është rritur në një familje ku mamaja e tij gatuan shumë mirë dhe gjithë jetën ka pasur këtë zgjedhjen për zgjedhjen, copën më të gjellën më të mirë, këtë kështu, dhe nuk e di, domethënë, duhet të jem në një kam konkurrencë shumë të fortë, duhet të jem shumë lart, që të dhe po kam bindur atë, do të thotë që është vërtet shumë e mirë. Ata të dy. Pyetja më shpesh që ju bëhet në rrjetet tuaja, në blogjet që ju keni për një recetë të fund vitit. Kryesisht ëmbëlsira, domethënë, pyetja më shpesh se çfarë ëmbëlsire do gatuash, do bësh kadaif, do bësh baklava apo do bësh një ëmbëlsirë tjetër? Kjo është pak a shumë pyetja më shpesht pak të në... Po, edhe ku i blejmë produktet, se për shumë baklavaja, sekretin e kati, nëse ke gjalpin e mirë, vezët e mira, mjeli del pa tjetër speciale. Kështu që edhe unë e bëjë të shkëmbej me njëra tjetër, ku e blejmë gjalpin, ku e blejmë produkti. Ok, Mirja, kalojmë në këndin tjetër, për të shpjeguar për ata që ke zgjedhur sot për të ndarë me publiku, në shikojmë me bishtë syrit kohë ndërkohë, kalo këtu të lutem edhe i shpjegojmë. Okay. Atëherë, kjo është ajo shpikja e re që unë thash, është baklavaja e bërë me peta, gjalp, boronica, duke qënë se kanë qënë të ngrira gjatë gjithë vitit. Në momentin e shtrimit në pet, i kam hedhur pak sheqer dhe pak miell, që ato lëngjet që do të nxjerrin gjatë pjekjes, mos të njomin petën, por mund të bëhet shumë mirë, një rekomandim se kështu gabon dhe mëson pastaj, mund të bëhet edhe me biskota të thërmuara. Dhe në fund pastaj kam bërë një sherbet që bëhet me qumësh të kondensuar, edhe pak pana sa për të krijuar atë lidhjen, edhe e shërbetos. Jemi duke ndjekur video ndërkohë, Mela? Okej. Wow, unë kam bërë atë, do ja, një mrekulli, edhe të mendoj se e kemi në duar tani. E mirë, e mirë. Okej, super. E le të ftohet, edhe ndërsa ky është hera e parë që unë dal në një televizion me një gatim jo timin, por jam shumë e kënaqur që vjen nga duart e vjerës time, se të thash, të dielën ishim për drek nga ata, dhe sado gjëra të mira që unë të bëj, të gjithë provuan edhe pse ishin të ngopur, të mbi ngopur nga ushqimet, nuk i rezistuan një copë dredhanik me arra, që janë petë të bëra vet me vez, ajo i ka bërë të gjitha petat një më një vet, të njomura pastaj me pak gjalp, arat e bluare dhe shërbetin në fund. Okay, e dita bën çdo mam, kush nuk e dit marri mamin telefon ose gjushme dhe e thot. Edhe me një receta të, okay. Super, një salat e tilë si kjo e Flavios, më the që nuk do të mungojnë të prezën të ndë. Jo, asni herë, dhe kjo që shoh sot është vërtet fantastike, kështu që do marrë edhe nga Flavio një ide. Do marrim ide nga të dy ju. Faleminderit e dashur Merel, Flavio, të ftoj të vish këtu edhe të shpjegojmë salatën, edhe çfarë është pjata tjetër? Pjata tjetër është pec foliat, po e filloj nga këtu me që e nisëm. Është një pec foliat, pra është një dy pec foliat ku brenda janë të mbushura me pesto, janë të mbushura me salam milanez dhe me pak grana, djathë grana të imët, dhe kam vendosur dhe këto yllat nga djathë, do me thënë, thjesht për ta zbukuruar pak. Është e lyre vetëm pak me vez, për t'i dhëmë pak më shumë gjyrë. Është shumë e lehtë, është shumë e lehtë. Do me thënë edhe me fëmijët për shembull në kuzhinë, mund të realizojmë shumë kollaj, dhe besoj se do jetë edhe shumë argëtuese, do me thënë, ajo forma e bredit që do e kryosh me fëmijët, dhe mendoj se është shumë argëtuese dhe shumë e shijshme. Perfect. Për të gjithë ata që kanë edhe të vegjël në shtëpinë e tyre. Kjo salata me të gjitha ngjyrat, mendoj që na e mori vëmendjen të gjithëve. Salata edhe boronica, baklava me boronica këtu ishin, nuk e di domethënë. Salata ka dy salata jeshile domethënë që vjen disi në të kuqe. Unë nuk mora salata jeshile, po mora pikërisht këtë për të dhënë pak më shumë ngjyrë. Ka gjithashtu edhe rukola. Dhe pastaj pjesa tjetër janë kungulli që është i pjekur, lakrat e Brukselit, kam shtuar gjithashtu edhe arra, shegët, moll dhe mandarina. Lakrat e Brukselit si janë gatuar? Lakrat e Brukselit thjesht priten në gjysëm, në mënyrë që të pishen më mirë edhe në brëndësi, dhe marinohen thjesht me vaj ulliri, me kri dhe me piperi. Njëta gjë dhe për kungullin.
E bëra këtë pyetje se kam dështuar vetë një herë me lakat e Brukselit. Jo, janë shumë të lehta. Okej, të gjitha ngjyrat këtu brenda në rregull. Këto shoqërohen sigurisht edhe me marinimin. Unë kam bërë një marinim shumë të thjeshtë me vaj ulliri, me mustard, me pak lëng portokalli dhe me pak aceto balsamike dhe kripë piper sigurisht. Kjo i hidhet domethënë si fillim dhe pastaj e provon dhe shikon nëse ka nevojë ndoshta për pak më shumë kripë ose pak më shumë vaj ulliri. Por që unë e përgatis të tillë në kavanoz sepse është shumë praktik. Pra bashkon gjithë përbërësit, i tund shumë lehtë nëpërmjet kavanozit dhe krijohet një salcë shumë e mirë. Okej, që i hidhet në momentin? Hidhet në momentin e servirjes. Pra, momentin kjo normalisht është thjesht për pjesën e të dukurit, por do hidhet në një tas, do hidhet marinimi, do përzihet gjithë në mënyrë që gjithë përbërësit marrin marinimin dhe të ndihet më shumë shija çdo përbërësi. Okej, perfekt. Mirë, shkojmë edhe një herë në këndin tjetër për të bërë së bashku mbyllje në këtë minutë të fundit, cilat kanë qenë disa nga momentet tuaja më të bukura të këtij viti. Të këtij viti, unë them që ka qenë një vit shumë frenetik, shumë me shumë ritëm. Kisha menduar të bëja shumë gjëra në dhjetor, po nuk ja dola të bëja as gjysmën atyre që kisha në mend, sepse ishte një, nuk e di, sikur kemi nxitim që të iki ky vit të mbaroj dhe duket sikur duhet i mbarojmë të gjitha deri në datë 31. Edhe nuk është se kam bërë shumë gjëra që doja të bëja. Gjithsesi, unë mendoj që çdo njeri që na dëgjon sot edhe kërkon ide, tashmë ka plot blogje gatimi, ka shumë, mjaftojnë të klikojnë pull në internet dhe i dalin me mira receta gatimi. Unë them që në këto ditë festash, gjëja që ka më shumë rëndësi është ambienti ngrohtë familjar, janë njerëzit dhe njerëzit të gatuajnë atë çka u pëlqen. Do të thotë, mos jetë një ditë gjëra që të eksperimentojnë me gjëra të reja, e kam parë diku, le ta lëmë për kanë një vit të tërë për të eksperimentuar. Ditën që mblidhemi duhet të shijoj se cili nga ne dhe ata që kanë nazë nuk pëlqen një gjë, ta ndjejnë veten rehat, komod, të hanë ato që duan, si duan dhe mbi të gjitha me njerëzit e dashur. Okej, sa më vjen që ndajmë një mesazh tillë, Flavi. Për mua ka qenë një vit shumë i mirë, në fakt. Unë kam marrë shumë ushtruar gjithë pjesën e rrjeteve sociale dhe çdo gjë tjetër. Jam munduar të postoj sa më pak për gjëra cilësore, pra jo sasi. Dhe më ka ecur shumë mirë, mendoj, unë jam shumë i kënaqur. Kam njohur plot njerëz të rinj, qoftë nga rrjetet sociale, nga komunikimi i përditshëm aty. Dhe ka qenë një vit kryesisht i mirë. Më vjen shumë mirë dhe uroj me zemër që të vazhdoj kështu edhe të keni suksese pafund. Faleminderit që jeni kaq aktiv edhe gjithmonë të gatshëm për të ndarë receta edhe ide dhe mendime me të gjithë ata që ju ndjekin në rrjetet tuaja, por pashtu edhe me ato që na kanë ndjekur sot nga ekrani. Faleminderit që ju kemi munduar, ju sollëm edhe me gatimin në studio. Është kënaqësi e veçantë vërtet. Bëhet për të ndarë me të tjerë, nuk ka kuptim ta gatuash ta hash vetë. Ushqimi bashkon, kështu që është më bukur kur e ndan. Tani për te kamerave ne shohim që jemi rreshtuar dhe jemi gati për të testuar pjatat po presin stacion. Faleminderit edhe një herë nga zemra, përshëndetemi këtu me të gjithë publikun, me këshillat që kemi ndarë për tryezat plot, për mbi të gjitha për zemrat plot të dashur miq. Jemi bashkë nesër, mirupafshim gjithëve. Faleminderit. Dëshironi të surprizoni një familjar, një mik të zemrës apo edhe një njeri të dashur. Ta bëni të ndihmë.